Bashkimi Europian reagon për herë të parë për shkrirjen e Ministrisë së Integrimit, e cila për 13 vite më radh koordinoi procesin drejt BE-s. Ambasadori i Bashkimit Europian Romana Plautin ka shfrytzuar pjesëmarrjen në shkollën verore europiane për të vënë dukje se pas shkrirjes ende ka paqartësi se kush do të luajë rolin që deri dje kishte Ministria e Integrimit. Albania is currently going through a period. Shqipëria po kalon një periudhë transicioni institucional, ka ende disa paqartësi në lidhje me ndryshimet e paraqitura për institucionet që lidhen me mekanizmin koordinues për integrimin evropian. Unë do të zhvilloj takime në ditët e ardhshme në mënyrë që të kuptojmë e të bijmë dakord se si do të organizohet dhe koordinohet puna për agjendën e integrimit evropian. Por ambasadori i BE-s Vlautin ka theksuar se Shqipëria është në një pozicion të favorshëm për hapjen e negociatave. Do të thoja që Shqipëria po përjeton një moment shumë të mirë. Reforma në drejtësi, që është reforma më komplekse, më në fund po fillon të zbatohet me procesin e vettingut, që nis në më pak se 2 javë dhe ngritjen e institucioneve të reja, përfshirë edhe prokurorinë speciale kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, që shpresojmë të ngrihen deri në fund të këtij viti. Për hapjen e negociatave, muajt që vijnë do të jenë shumë të rëndësishëm. Mendoj se të gjithë e dinë se çfarë duhet bëhet kur flitet për 5 prioritetet kyçe në mënyrë të veçantë për të gjitha aspektet që kanë të bëjnë me shtetin ligjor, luftën kundër krimit, duke përfshirë dhe luftën kundër kultivimit dhe trafikimit të kanabisit. Shkolla Europiane organizohet nga Këshilli Kombëtar i Integrimit, në krye të cilit deri të shtunën është Majlinda Bregu. Në mbylljet e mandatit të saj si deputete, Bregu theksoi vullnetin në mbështetje të integrimit të Shqipërisë në BE, duke ironizuar kreun e PD-s Lulzim Basha. Unë pagova çmimin e respektit ndaj vetes, pse thash sa të vërteta, të cilat fatkeqësisht vazhdojnë të mbeten edhe sot përsëri të vërteta. Ka njerëz që e kalojnë gjithë jetën duke luajtur symbyllazi me shpirtin e tyre dhe përdorin gjithë marifetet e mundshme për të mashtruar veten në atë lojë ku janë përfshirë. As realiteti dhe as e vërteta nuk depërton dot brenda tyre, por pluskon duke u lënë mendjen të ankoruar në hiç gjë. Janë njerëz të cilët janë mësuar që veten ta kërkojnë ndër të tjerë. Dhe fatkeqësisht këta janë e keqja që nuk mundet dot kollaj. Janë banaliteti dhe rreziku më i madh i politikës shqiptare sot. Bregu ka reaguar për herë të parë dhe ndaj lajmeve për përfshirjen e saj në qeverinë Rama 2, duke u kundërpërgjigjur edhe deputeti demokrat Agron Shehaj. Në fakt, jam lodhur duke përgënjeshtruar lajme dhe sajesa gjatë gjithë këtyre viteve. Burimin e cilave e gjen fare lehtë, mjafton që të lexosh në një trollak kryqëtar, që edhe pse ka bler një mandat parlamentari, e nis punën si shërbëtor. Shqipëria pret pranverën ardhshme hapjen e negociatave për antarësim, me një prej sfidave kryesore të këtij procesi është një administratë e kualifikuar për të përballuar sfidën e integrimit. E këtij qëllimi shërben edhe shkolla verore europiane.